Përshëndetje, shikuste mi. Bismillah, sot e kom vendos me pregatit buk, buk si tërqelive për me spari qesim kvasacin, një kvasac, e të rëfshitim. Për bërësit janë këtu kvasac uj mil, edhe kryp, tjetër kur gjohë. Që kvasacin e kryta, qesim 200 mg ujë të vogët, qesim pak kryp se, nëse dhe pak të qesim brunit. Sa për farëm të pak kryp, pak majt lungës qeqer, dhe janisim e përzim, farëm të atrezoj njëherë. Farëm është gati, qesim milin 200 mg, Gati është kjo, e mbulloja me foli të kuzhinës, 20 minuta dhe të pushojnë, sa të vinë pak. Gati farën e kemi, në ka ardhën. Qesim. 200 mg ujë. Qesim milin. 200 mg. Qesim kryp. E gjizgote e këshyrim. Këshyrim. Të bëhet të mën. Edhe shte, mas 20 minutëve, i hollojna, i pregatismi për me ardhë edhe njëherë. Buka tepër. Mas ka ardhë. Dhe të t'i dajmë mes. Dhe buka. Një bukat të gjata.
20 minuta mbasit hollumus, i lojna të vinë bukët gati. Këtu jam arrojmë sosën, qesim, dy lukë mjëllë të gjellës, dhe qesim pak ujë. Lëmë gati edhe këto qesmi këtu, nuk ka kardën. Këtu e kena marru e hargjën, një ujë edhe pak krypë. Këtu një veje, po është për ndakje veje, mes të kuqin e veje. Elim, bukët i lina. Këtu kemi sosam, hem të bardhe më zi i kemi përzirë. Që këtë mille kom tjetër mille, kom do këtë që tjetër. Letrët e njajë që janë. Paljagën. Ajde, bismillah. Dhe i qesim, sosam bardhëzi. Sa kam aromë shumë të mirë. Ishtim në forë dhe të këshirëmi sa do të pjekëm për sa minuta. Lojna, zbukëtëm pak. Ose gati. Nuk të përqelin e shumë të ndërshëm. Ramazan. E but, e mirë. Se të përqelime në bopshin e mirë.